Çfarë të bëjmë me idet? Një ditë më lindi një ide. Nga erdhi, pse erdhi, pyeta veten. Çfarë mund të bëjë njeriu kur lind një ide? Në fillim nuk e vrava shumë mendjen, më dukej diçka e çuditshme dhe e brisht. Zdia që të bëja me të, prandaj e lash krejt pas dore. U sola sikur të mos ishte imja. Por ajo më ndoqi që pas. Kush e di që të mendojnë të tjerët, qfar do të thonë njërzit për idenë time? E mbajta për vete, e fsheha brënda vetes, dhe nuk e zura në gojë me asë njëri. U përpoqja të sillesha njësoj si më parë. Mirë po, se që kishte diçka magjike ajo ide, duhet ta pranoj. Sa herë më shkonte mendja tek ajo, ndihesha më mirë dhe më i gëzuar. Ideja kërkonte ushqim, donte të luante, më thënë të drejtën, donte shumë vëmendje. Ajo u rrit gjithnjë e më tepër dhe në u bë më shok të ngushtë. Atëherë mua tregova dhe të tjerëve. Ndonë se kisha frikë nga mendimi tyre. Druaja se kur ta shihnin, njerëzit do të fillonin të qeshni me të. Druaja se mos mendonin që ishte diçka qesharake. Në fakt, shumë prej tyre ashtu vepruan. Thanë që si s'kishte ndonjë vlerë, që ishte shumë e çuditshme, që ishte humbje kohë, dhe unë zotë të nxirja gjë në dritë me të. Në fillim u besova këtyre njerëzve, ma dje mendova të hiqja dorë nga ideja ime, për pak sa nuk u avura veshin. Por pastaj e kuptova, ku e dinin të tjerë që doja unë? Ajo ishte ideja ime. Askush nuk e njinte më mirë se unë. Punë e madhe se ishte ndryshe, e çuditshme, apo dhe pak sa e çmendur. Prandaj vendosa që ta mbroja e të kujdesesha për të. E ushqeva mirë, punova dhe luajta me të, por mbi të gjitha i kushtova vëmendje. Ideja ime sa vinte e rritej, po ashtu edhe dashuria për të. I ngrita një shtëpi të re me gjati të hapur, prej nga mund të sotiste yjet, një vënd ku mund të ndëron të krejt e qetë. Më pëlqente të kaloja kohën me idenë time, të ndihesha më i gjallë kur isha me të. Ndjeja që mund të arrija gjithçka. Më jepte zemër që të mendoja për gjëra të mëdha. Të krijoja gjëra edhe më të mëdha. Nda më bashkë sekretet tona, më tregoj udhën për të arritur edhe më. Sepse, më tha, s'ka më mirë se të kesh aftësinë ti shohësh gjërat ndryshe. Nuk mund ta përfituroj jetën pa të. Pastaj, një ditë ndodhi diçka e mrekullueshme. Ideja ime u shndërrua mu për para syve të mi, hapi krahët, mori fluturimin dhe u shpalos në të gjithë qelin. Nuk di si ta përshkruaj, por sa ka që ajo gjendej nga do, tashmë nuk ishte më vetëm pjesë imja, ishte pjesë e gjithë shka.
Atë herë kuptova se që mund të bësh me një ide, mund të ndryshosh gjithë botën. Çfarë të bëjmë me ide?